Qytetet dhe qytezat ilire në Iliri është libri më i ri botuar nga Apollon Baçe. Vëllimi shfaq punën kërkimore 5 vjeçare për qytetet dhe qytezat ilire që shtriheshin nga skaj më veriori i Iliris. Në promovimin e këtij libri morën pjesë studentët të Universitetit të Arkitekturës, të cilët bazohen në bibliografinë e këtyre botimeve për të kryer punën e tyre studimore. Mundohem që të krijoj atë bazën cila ka qenë kjo Iliria. Është një punë kamerale shumë e gjatë, 5 vjetë që kanë qenë në Gjermani në këtë kualifikim pas universitar. Unë kam bërë tamam këtë, jam marrë me bibliotekat më të mira që kanë qenë, edhe i kanë shëtit në Taran që nga Kroacia, nga ajo diaspora i lire në Italinë e Jugut, në Epirë, në këto të tjere. Rezultati janë këto dy libër. Ekspeditat e tij të fundit dhe planimetrit e çdo qytetë ilire janë të shtypura në faqet e këtij botimi të ri, që vjen në ndihmë të lexuesve apo studiuesve. Apollon Baçe sjell për lexuesit informacionet numizmatike, bibliografitë dhe hartat fizike, planimetrit dhe skicat. Kjo është, unë në ndaj me së cilën gjenita, se më do të banesa, shëditorët, sepulkrale, kjo, edhe qëto gjenit që në vete. Kjo është me këtë arkitekturën e liri, kurse kjo tjetra, kjo është volumi parë. Këtu është gjithë qytet që gjëndet në këtë zonë, do të dhe i pari kap deri në Shkodër, që nga Istria, të dytën që duhet dali gjatë këtune muajve, kapet që nga Shkodra deri në Vjosë, dhe i tretë do ketë pasaj pjesën tjetër deri në Ambraki. Në promovimin e këtij libri, mori pjesë kryetari i Akademisë së Shkencave, Skënder Gjinushi, dhe dekani Universitetit të Inxhinierisë së Ndërtimit.